Motor e vëllait gjetën vdekje ndërsa nëna e tyre mbeti e plagosur rënd si pasojë një shpërthimi në banesë. Ngjarja e rënd u shënua në komunën Kastrioti të Dibrës, ku si pasojë një shpërthimi 21 vjeçari Dorian Kurti dhe motra e tij Nexhmie Kurti 17 vjeç mbetën të vdekur në vend, ndërsa u plagos nëna e tyre Violeta Kurti. Pas shpërthimit ishin të afërm të viktimave ata që lajmëruan menjëherë policinë dhe ambulancën. Mjekët mundën të shpëtojnë zonjën e shtëpisë, por jo dy fëmijët të cilët humbën jetën për shkak të plagëve të rënda që kishin marrë. Në vendin e ngjarjes mbërriti ambulanca si dhe forca të shumta policie, të cilët nisën hetimet lidhur me ngjarjen. Dy fëmijët pas ekzaminimit u dërguan në morgun e qytetit, ndërsa nëna e tyre u transportua fillimisht në spitalin rajonal të Dibrës, por si pasojë e plagëve të rënda, u dërgua me urgjencë në spitalin ushtarak të kryeqytetit për një ndihmë të specializuar. Mjekët e këtij spitali u shprehën se nëna e dy viktimave ndodhet në gjendje të jetë rënd dhe në rrezik për jetën. Ndërkaq, Blu e Dibrës po hetoi në dy pista për këtë ngjarje. Dyshimet e para bien mbi një shpërthim të një sasie të konsiderueshme tritoli, i cili mund të jetë ndezur nga shpërthimi aksidental i një bombule gazi rreth orës 5 të mëngjesit. Bombula e gazit ka shërbyer si detonator për eksplozivin, shpërthimi i cilit i ka marrë jetën dy të rinjve. Sipas policisë, tritoli ishte përgatitur për të përdorur për peshkim. Ndërkaq, policia po vijon me hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes tragjike.